Matthew Palmer, përfajsu e si special Amerikan për Balkanin përëndimor, gjithë forumit botëror ekonomik, me liderët e botës së datat Balkanit në Davos, së so, ku është i pranishëm edhe Kryeministri Edi Rama, tha se në Shqipri duhet një dialog për të miratuar reformës gjithore, si pas rekomandimeve të osu bëja dirë. Do të nga përqen të shinim, për të shqinim përparim është të rëndësishme që themelet demokratike të Shqipëris të jenë të forta, që zjedhe të jenë të lira dhe që populli shqiptar ka lirin të zjedhe në mënyrë demokratike. Përndaj, do të nga përqen të të një dialog që sjell si rezultat një marrëveshje me reformën zgjedhore që zbaton rekomandimet e OSBE Odirit dhe një ndërtim që çon sërish drejt normalitetit për demokracinë e shqiptarëve. sbe vazhdojnë të jenë angazhuar në perspektivën europiane të Ballkanit Perëndimor, që ka qenë themeli për angazhimin amerikan në rajon për më shumë se 20 vite. Kjo nuk ka ndryshuar dhe nuk do të ndryshojë. Ky është arsyeja pse pamundësia e Këshillit Evropian për të gjetur konsensus dhe të fillojë bisedimet për anëtarësimin me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë ishte kaq gënjyese. Angazhimi i Serbisë, Maqedonisë së Veriut dhe Shqipërisë të promovojnë bashkpunimin përmes ashtuquajtur Nisma e Mini Schengenit. Është shpresdhënës. Është një tregues që liderët në rajon po marrin përgjegjësi për fatin e tyre, po marrin dorë të artme në vet. Arkitektura e kësaj nisme ka një skaj të kapur, ka vënë për malin e zi, Bosnjën dhe Hercegovinën, Kosovën. Nisma është premtuese, ka mbështetjen ton dhe angazhimin ton për të bashkunuar me liderët e Ballkanit Perëndimor për të avancuar përpara. A palmer.